përcështuar në këtë pikë. Jo, thjesht me logjikën që në rast se nuk thirresh për të marrë pyetje, automatikisht nuk mund të arrestohesh, nuk besoj që sepse çfarë ndodh, për shembull Leftre Kokën që po e ka Limburg, nuk është marrë në pyetje. Thua një që është në Burg, jam edhe nga se ke dieni. Leftre Kokën po si është shpyt. Një që është në Burg, po ka Limburg. Ai lere tash si s'është shpyt Lefteri tash. Të gjithë para se të arrestohen, të gjithë para se të arrestohen janë pyetur. Po nuk janë pyetur, ka raste të zyrtar të tjerë. Ka dhe raste, rregull. Po ja po dira me kryetar në opozitë, kupton çfarë do të thonë. Dakor, po unë po ta marr. Flisim me logjikën sigurisht. Po them nuk është evidenca po të mund të na ka të flagrancë, dhe jeni të lutem, duhet të vetëm në rastin e flagrancës. Ka qenë në flagrancë, vetëm në flagrancë. Po shem se ke qenë po mbi kesin vjen i policisë. Nuk mundet, nuk mundet. Para e pyetur jo. Edhe në flagrancë pa shkon komisariat të pyet. Avokat, unë thash, unë ta thash paku ja fuska kokë. Kjo ka shkelë kushtetuese dhe procedura penale. Por ka shumë mirë. Ore është me regji që është me regji që tani gabimin që ka bërë Spaku, që ka nxjerr masa sigurie, pa e marr leje në parlament, po i korrigjon tani, po korrigjon kurrë. Nuk korrigjon procedura. Po s'po e po ato këtë po bëjnë. Nuk korrigjon procedura. Ore ato po e korrigjon në shkelje. Sepse aktet. Por un thash, a duhet bëj eksperimentin me atë? Nuk mund të ribëhen, shem, se thot procedura. Po vllai dashur. Akti absolutisht pa nuk ribëhet më. Ata kanë rënë në mina. Ore, ligjërisht. Ne po i mushim me njëri tjetrin. Shiko, avokat, ne po flasim dhe po i mbushim me njëri tjetrin, ndërkohë që e dim të di të dy se nuk e përfundoi jeni, ja, nuk e la. Ka një problem, ka një problem. Opinioni publik, ne do të flasim se çfarë dëgjojmë në terren. Ka njerëz që thonë, pra opinioni publik ne ju that me të drejtë që nuk ka vend për opinione, këtu ka vend për ekspert. Por opinioni publik disa thonë që ja sa keq e mësuan Berishën, disa thonë pse duhet të qëndronte Berisha kaq fort, a vetëm Berisha e mbron kushtetutën, ndërkohë që ka gjykatë kushtetuese, edhe këtë gjykata kushtetuese, shkeljet që janë bërë ndaj Berishës mund të shkonin edhe pa mbaruar procesi, këtu nuk jam dakord me avokatin, mund të shkonin paralelisht, shkeljet që janë bërë, shkeljet kushtetuese, jo procedurale. Ku ti kërkojmë? Në gjykatë kushtetuese. Ja kërkuan gjykatës, në fakt. Jo. Ja kanë kërkuar gjykatës, po ja rrezikon kërkesën. Gjykatës së shkallës së parë. Jo, jo, jo. Shiko. Shkeljet procedurale, dakor. Ne nuk kemi shkeluar akoma. Shkeljet kushtetuese duhet të shkoshin paralelisht. Ne tash kemi filluar shem tash. Ore mendimi, kaq sa e njoh fund. Dikush do mbaj përgjegjësi për këtë. Ka, ata shkruajnë letra. Shikoni, e ke lexuar kërkesën çfarë thot? Avokat. A je me mua që mund të shkonin paralelisht me procedurën, me procedurën mund të shkonin në kushtet. Ja kam kërkuar gjykatë shkallës së parë, them bëj gjykim incidental. Se po e rrezoj, se po e rrezoj. Do pres, kam një pyetje konkrete pastaj për zotin gjykatë. Për shkeljet kushtetuese, të lutem. Për shkeljet kushtetuese duhet ishim drejtuar, siç u drejtuan tani për mandatin. Prit mos e gvin dita nesër dëgjoj. Ah, ban, a keni lanë për nesër? Gvin dita nesër, po prit çikën për nesër. Po ne s'mund ta shiko, vetëm Spaku punën atë që do bëj sot e bën dje. Ne ecim me kangun orar, jo kundër orar. Ta dëgjojmë pak Enin, të lutem ta përfundoj atë që nisi se kam një pyetje pastaj. Po tregoja që evidencat kanë treguar që shumë ish zyrtar apo zyrtar janë arrestuar nga Spak pa u marrë pyetje. Pra i bie që në gjitha këto dosje, Spaku ja ka futur kot për shkak. Kushdo para se të dëgjohet çfarë bëhet penale. Kushdo para se të arrestohet do pyetet. Do pyetet para se të arrestohet. Është me kanun. I ka caktuar me siguri pa. Është me kanë, edhe kur pushkatoheshin thoshin fjala e fundit. Dhe Lefter Kokën 2016-ën i kishte firmos, po është me kanun. Nuk është se do pa e pyet më dikush. Nuk është pyet prapë. Mos më precedentin e gabuar për shembull. Tani, okay. Nga ana tjetër, po ish një paralele, ju keni, për shembull, dosja ndaj ish ministrit të shëndetësisë Ilir Beçaj, se gjithë kështu thonë, jemi të pafajshëm. Edhe zoti Beçaj u paraqit atje, sterilizimi thotë është kurrë vepër, ka kursy ka shit, po të lutem ta mbaroj pra tash, të lutem. Po mos ka ashtu të fajshëm. Ti bëgrasi me e. Çështja është tek mënyra se si politikanët i qasen një vendimi gjyqësor, qoftë ai i drejt, i pa drejt, e tjerë me radhë. Zoti Beçaj, për shumë, me gjithë se unë kam rezerva për dosje dhe jam shprejë publikisht që është trajtuar i privilegjuar, nuk, asë nuk janë kimoj vendimin. Unë po them dhe vi këtu të këfjale me shumë të drejt e Zotit Premqi. Shumë bukur, mund të konsenston të Zoti Berisha të sulm të ti, të sulm të ti nga spakistët, ama të respekton të gjithë gjykatë dhe unë besoj që nuk do të ishin para këtyre kushteve. Jo. Pra, duke u paraqitur atje, dy herë në muaj e kishte Zoti Berisha, duke e kundërshtuar me argumenta, duke paraqitur prova
duke quar gjykat kushtetuese, shkelje kushtetuese, duke bër një betejë të rëndësishme ligjore, por jo që ti të refuzosh 3 herë një vendim gjykate dhe në një lloj mënyre ta sfidosh drejtësinë. Si do të jetë vendimi i gjykatës? Ky është vendimi im nga ato pasaj. Shkoni legjitimoni, thot gabimin, shkeljen që ka bërë Spaku me GKK-n. Shkoni paraqituni të mbyllet ky diskurs. E di se ku çon kjo? Kjo çon që ti nesër jo në Strasburg, po nuk të qas njerëj të thot me mëngjes. Se e ke pranuar vetë na sim ne. Do të vinë një ditë, do të vinë një ditë këtu shemso. Shikoj mu, ne kemi gjykatë kushtetuese që ka legjitimuar zgjedhjet me një kandidat që ka cënuar parimin e zgjedhjes, që është ç'të them unë ty? A ka shkuar dakord, në tutje? Si ka shkuar? E kem pushtet këtë. Pushtetin lokal prit. Ja pra ky është prodhimi pra. Se kemi 10 vjet që durojmë, pushojmë, nuk mlidhemi, nuk protestohet. E kupton? Edhe thot ai jemi republikë parlamentare, thot e kupton ç'a thot ai? Nuk është kjo zgjidhja. Ka ardhur koha që padrejtësisht të thotë padrejtësi. Dhe jo me dhunë, me qëndrim. Po duhet qëndrimi, duhet qëndrimi edhe me kushtetutë. Ore, pse nuk e qëjmë ta kemi një dokument në gjykatë kushtetuese? Kjo më shqetëson. Dalë, more, vjetë në vizje. Po kjo është proces, nuk është akt, nuk bëjmë rënda i ditë gjitha. Shiko, jo procesi.